Prisin për vitin 2020. Prisin të ketë zgjedhje? Unë kam dëshirë që të ketë zgjedhje. Do luftoj që të ketë zgjedhje. Ja, nesë pas nesë kemi një takim gjithë opozitarët, me dëshirën e mirë, që të projektojmë për para syve të shqiptarëve, opinionit shqiptarë, për dhe ati ndërkëmtarë, një skem të re politike, një mundësi për dalë nga kjo krizë, dhe të thashë që të plosojmë ato 9 pika që na vë Bundestagu Gjerman, po mbi këto 9 pikat si një lloj ekuacioni, të thashë si një lloj thyse të madhe politike, vëmë poshtë edhe dëmet e tërmetit, dhe më thënë, në i farë mënyrë të gjithë gjithë atë, si të thush, ta shumëzojmë, ta rishikojmë nga kylloj koeficienti, për të bërë një plan të ri, një rafsh të ri politik, me cili mund të garantojmë zgjedhjet lira, ndryshojmë këtë thjeshtë, jo thjeshtë këtë qeveria, po të ndryshojmë një mënyrë për qeverisë Shqipëri. Një mënyrë për të bërë zgjedhjet lira dhe të ndershme. Dhe unë kam për te situatës që është agravuar nga gjitha anët, ekonomikisht, dhe ky vit do ta shikoni që ekonomikisht do jetë dhe më e rëndë, situata ndërkombëtare fatkeqësisht nuk shkon favor tonë, po ndodhin gjëra të rënda nëpër botë, që nuk janë shumë larg nesh, janë këtu afër, mes dhe, lindjen e afërme, edhe cilat mund bënë që situata shqiptare, problematiket shqiptare, të shikohen në si të mjegullta, të largëta, jo shumë të rëndësishme. Jo prioritare. Jo prioritare, edhe me drejtë zotit. Të thëmë drejtë. Ashi, kështu që ne si opozitar, duhet që shtrëngojmë dhëmbët, bëjmë i gati, për skema shumë të forta, por njëkohësisht duhet bëjmë i gati edhe për një propozim transparent, pastër. Jo gjithë opozita është një, nuk është një katedrale, kristali, me thëmë drejtë. Produkti i kësaj politike është? Produkti i kësaj politike dhe riciklimi nuk do t'ishe shumë i këndshëm brënda politikës shqiptare. Që gjë unë do t'i ftoj edhe kolegët e mi opozitarë që t'bëhemi si përmarë si një ideje të re, të ftojmë edhe... Që element të rinë duhet këtë kjo projekt? Të gjithë ato që ka të reja shoqëria shqiptare, që nga intelektualit, studiuarit, jashtë, ato njerëzit, thashë, inteligencës shqiptare, të medjeve shqiptare, të biznesit shqiptare, të gjithë ato që mendojnë në i mënyrë të re. Që mendojnë që Shqipëria duhet të rindërtoj institucionet dhe i duhet të forcoj institucionet, jo të forcoj personajet. Ne Shqipëria shqivërit nga personajë në këto... Nga njërës të fort. Nga 30 vjetë. Dhe ne kemi qenë dorë të këtyre, a kanë qenë mirë apo kanë qenë të keqë. Dhe ne gjukojmë sot në kohë të këtit, në kohë të Berishës, të Nanës, të Metës, të Ramësës. Sepse në faktë pëse gjukojmë me njërës ne? Se së kemi pas një institucionë. Ne duhet të tentojmë ngrejmë institucionë, se Shqipëria nuk ka nevojë për kordëtarë, i provojë, fatkesisht nuk kanë qenë i shkëllqimi ma, dikush ma i mirë, dikush ma i keqë, po, për shkëllqyrë, fatkesisht, nuk kemi pasë. Që që duhet ngrejmë institucione, dhe Shqipëria s'ka nevojë, asë për heroj, asë për kordëtar, asë për Skënderbe. Shqipëria ka nevojë për njerëz normal që zbatojnë ligjit dhe respektojnë institucione cilët janë të ligjshme dhe të qëndrushme. Kjo është gjithë formula për cilën duhet të sulmojmë ne si opozitar. Dhe t'i themi që ky njeri që sot ka prish të gjithë rregullat e lojës, ka prish kushtetutën e njerë nga rpa, dhe, ka prish institucionet që duhet ishin pavarë, nuk ka ndërtuar asgjë, ekonomia s'ka përfituar kur gjë nga ky, në këtë lojë historie, 6-7 vjeqare. Si do t'i imponojni, një njeri u që ju e akuzoni se ka për gjithë institucionet, që thot nuk ka zgjedhje të parakoshme. E vetë mja mënyrë për t'i imponuar për mu, gjykimin ti, është, për vetë se një fushat masive, informimit njerëzve, denoncimit keqës, është të tiftojmë qytetarët të dalin, si që kanë dalë ato Hong Kong, si që kanë dalë ato, në rrugë, në mënyrë demokratike. Ne nuk jemi autorë të dhunës, por gjykojmë që në qofë se këti regjimi, se kjo është regjima, këtu s'ka më institucione, ne nuk i tregojmë dhëmbët, nuk i tregojmë që këtu shumica është kundër teje, atëherë kjo ka gjithë drejtën të vazhdoj, jo të qeverisë, se kjo nuk qeverisë, të sundoj. Ka drejtën të sundoj dhe në atë mirë pasaj. Do presim që të shmarojnë gjithë sundimtarët me njërë fiziologi. Pra këtë javë, përfaqësuesit e opozitës mblidhen në një takim?
ne e mblidhëm e pasnesër në një takim, po nuk them që këtë javë do merret ku e diun vendimi finale, se si... Do dilim me një propozim drejtuar qeverisë? Unë për vete propozoj që dalim me një qëndrim të prerë, ku janë përcaktuar edhe në i farë mënyrë edhe i lojë skalete. Qëfar presim një janarë, qëfar presim për ju, qëfar do bëjmë ne, me qëfar i afrojmë ne shqiptarve, me qëfar do kundur përgjigjemi, në qofë se s'do kemi përgjigje pozitive, qëfar do t'i afrojmë ndërkombëtarve. Ndërkombëtarët kanë reaguar, kanë ndërmjetësuar për një... Sot, me sa di unë, jo nuk mund të marë për si, përse unë nuk jam personaj i rangu t'ilë që takojnë ndërkombëtarët. Ndërkombëtarët, siguri që i takojnë të 2-3 shefat që janë kërësorë. Nuk njemi trishtumë në këtë punë, po mirë të bënin të t'i takonin gjithë ato, po t'ishin më të mënqër, po nuk ka nevoj për shumë mënqëri në këtë vënd, dhe, por unë gjukoj që ka ardhur dita t'i masi mirë forcët me këtë zotëri, nuk kemi qëfar të dyshojmë ashtë me të mirën, ashtë me të keqen, për mua ky është me të keqen. Jo është me të keqen, ky është e keqja vetë. Dhe ky ka blokuar dhe i farë rinovimi, i farë modernizimi, një farë debatit mbrëndshme, një lloj dialektike që e majta shqiptare, qoftë dhe për interesat e veta të mbrëndshme. E ka pasur gjithmonë, në i farë mënyrë, e majta shqiptare. Fatkeqësisht e djathtë së para e ka pasur, po e majta e ka pasur. E ka pasur e majta. Shqiptare e ka pasur grupe, kundërshtarë, rival, debate, share, grinde. Dhe me thonë, ky e ka kontroluar në mënyrë tilë, dhe me thonë, tengjeren e vetë, sa që jashtë ka pakut, nuk delja zgjë, nuk delja zgjurmë. Do dhe, jo avull, pa zgjurmë nuk delë më, jashtë titë, kështu që ky në i farë mënyrë, ne nuk kemi se qëfar dyshojmë, qëfar negociojmë, qëfar hamendësojmë, se qdo ndodhi sa ko tjetë ky. Unë po thëmë, sa ko që tjetë ky, zotëri, ne duhet bëjmë një luftë vazhdushme. Për ta ndryshuar mënyrën si bëhet politikë në këtë vënd, jo për ndryshuar karrikën, që t'hiki kjo e t'vijë tjetër. Me të njëjtë mëndësi, do t'ishe i gabimi madhë. Jo gabimi madhë, po do t'ishe i trishtim pa fundë. Reforma zgjedhore është një pisë për këtë rukë. Edhe për reformë kemi debatet tonë atë mbrëndshme, është një qështë që s'është mbëllë akoma, por unë për vete gjukoj që në qofë se do shkojmë zjedhe për 3-4 muaj, do të pranoja sakrificën që të shkojmë me këto kushte. Me një kontrol më të madhë, me një kontrol më të madhë bi votën, dhe me dhe më zvillet më së shumë. Në qofë se kjo reforma, qëtë reforma, ne votojmë 2021, onë gjukoj që do tjetë një gabim vdekje për urës, për opozitën shqiptare. Sepse gjukoj që gjatë saj periude, ne kemi nevoj pëse ngutemi, kemi nevojë të maturojmë të gjithë, të bindim gjithë faktorët që janë pjatë sot Shqipëri, e për të bërë një reformë morale, ndryshojmë sisteme dhe shkojmë 2021 për të votu. Sot kjo sakrificë me veten tonë, me ndërgjegjen tonë politike, bëhet vetëm në shkëmbim të shkëmbimit të shpejt pushtetit. Ndryshe nuk do kishe vlerë, do ishe pamjaftueshme kjo reformë e afruar sot. Kjo është mendimi im, kolegët e tjerë opozitarë mund të kenë. Zoti Shehi, falenderoj për intervistën. Faleminderit.